Mbetet pikërisht ajo që quhet inovacion. Pse e them këtë? Sepse fjala e ditës nuk është vetëm për Shqipërinë, por për mbar botën. Pikërisht, ne kishim të ftuar dje në studion e ditarit të fundjavës një djalë të ri nga Pogradeci që po ndërtonte robotin e tij të parë. Gjithçka për të vendosur në shërbim të shoqërisë dhe zhvillimit, por a mjafton një robot i vetëm apo një i ri talentuar për të thënë se Shqipëria po ecën me ritmin e duhur, të paktën me shtetet e tjera të rajonit tonë? E diskutojmë në vijim këtë teksa mirëpres në studio ekspertën e inovacionit Erila Haska, njëkohësisht edhe shefe organizative një kompanie ndërkombëtare që është, se unë se mbajmë Montebri. Institutit Global për Menaxhimin e Inovacionit. Është kaq e gjatë, dhe besom në pas 2 orësh transmetimi, zorë se do të mbaja mend, faleminderit që jeni këtu, Erila. Është kënaqësi. Si ta kuptojmë inovacionin? Me të vërtet, ne kishim dje Firdeusin, i cili ka bërë një robot që do të asistoj fëmijët të flasin më mirë gjuhën e tyre, apo edhe logopedët që t'i ndihmojnë në punën që bëjnë për të ndihmuar të vegjlit, foshnjat, të aktivizohen. Por çfarë duhet të quajmë në inovacion në fund të ditës? Është një pyetje shumë e rëndësishme, sepse mendoj që për kufizimin e inovacionit është i cunguar jo vetëm në Shqipëri, por edhe në Ballkanin Perëndimor, madje edhe në Europë. Ka disa përkufizime. Ne si institut, si përkufizim kemi krijimi një vlere të re, e cila duhet maksimizuar. Që do të thotë, vlere e re është mund të jetë shpikje, po të qenë shpikje nuk do të thotë që është inovacion. Duhet që ti ta maksimizosh këtë vlerë, që do të thotë mund të krijosh një produkt, një shërbim, një proces të ri, një model të ri biznesi, dhe ti duhet të maksimizosh kur vjen puna fitimet si një kompani, nëse flasim në nivel qeveritar, shteti apo në nivel organizata që fitim përse të sjellësh një impakt për përfitusit, për qytetarët, qoftë në cilësinë e jetës apo shërbime të tilla. E drejtë, po kur flasim për Shqipërinë, ju përmendët pak më herët Ballkanin Perëndimor, që është një nocion ndoshta i ngatruar inovacioni, por mes vetes, ne si shtete, a konkurojmë, a bëjmë dallime njëri nga tjetri? Bëjmë, pa dyshim, unë do thoja si pas raportit që ka indeksi global i inovacionit, që është nga matësit kryesore më të rëndësishëm, Shqipëria si pas vitit të fundit është renditur në vend të 94. Po themi Serbia apo Maqedonia e Veriut janë para Shqipërisë, që tregon shumë, do thoja unë. Tani, ky raport ma dy shtylla kryesore. E shtylla e parë është sa aftësi kemi ne si shtetë për të krijuar inovacion, që do të thotë sa stabil janë institucionet, si është fuqia punëtore, sa e kualifikuar është, investime në kërkim zhvillim, sofistikimi tregut apo i biznesit, por edhe rezultate që vijnë nga inovacioni, që janë patentat, që janë marka tregtare, që janë publikimet shkencore, dhe ne çedojmë të gjitha këto, do thoja unë. Pasaj mund të flasim dhe para për shembujt të suksesit, por në parim që dojmë në të gjitha këto komponent. Dhe kjo vjen sepse Shqipëria ka një, ka disa shkaktar, por ku konsiston për ta bërë pak më specifike. Ne kemi një pjesëmarrje shumë të kufizuar në atë që quhet zinxhiri global i vlerës, që do të thotë proceset që kryhen në Shqipëri, për shembull, janë procese të një niveli më të ulët, për shembull, ti e shikon nga industria fason, ne kryejm procese si montimi, përpunimi, nuk marrim pjesë në proceset që janë zhvillimi i komponentëve më të avancuar teknologjik apo dhe eksport tregti. Bëjmë tregti të produkteve tradicionale, jo produkte të një niveli të avancuar, po themi. E drejtë, por kur vjen puna tek Shqipëria, ju thatë që çedon në të gjitha hallkat. Po. Çfarë i bën më të prirura drejt suksesit Maqedoninë e Veriut apo Serbinë që ju e klasifikuat më sipër? Çfarë është ty një shtet që të shkojë drejt inovacionit, të zgjedhë inovacionin? Tani, e para, dhe unë do flasë për gjithësi, jo vetëm për Serbinë apo Maqedoninë e Veriut, se asë Serbia, asë Maqedoninë e Veriut, jo do mos është mishë asë shembujt më të mirë që ne mund të marim. Jo, gjithmonë duke jo referuar. Por, mund të krahasohemi dhe me shtete që janë paka shumë të vogla, si qemi ne, si Estonia, apo si u zhvillua dhe e bëri prioritet inovacionit Singapori, Izraeli e të gjitha këto. E para, fillon me vizionin. Unë mendoj që duhet të kesh një vizion si shtet, si qeveri, për shembull, Estonia kishte si vizion duhet të bëhemi vendi më inovativ kur vjen puna te shërbime qeveritare, dhe është vendi më inovativ kur vjen puna tek Unë gjithmonë mendoja se ishim ne me Albania.
Ilbenia është një shembull suksesi, duhet ta pranojmë këtë gjë. Unë mendoj që është një nga shembujt e suksesit më të mirë, dhe si, sigurisht pastaj njerëzit mund të thonë që ka probleme të saktuara, por mendoj shembull shumë i mirë suksesi. Estonia këtë ka bërë kohë më parë, ti mund të menaxhosh dhe madje edhe bizneset në remotely, pra çdo gjë është digjitale, dhe është një vend i vogël. E bëri vizion këtë gjë. Izraeli bëri vizion që duhet jemi kombi më i zhvilluar për sa i përket startupeve. Singapori duhet jemi vendi më i zhvilluar për atë që quhet ekonomia e bazuar në njohuri dhe të qenë një qytet inteligjent. Dhe çdo shërbim që do t'ja ofrojmë qytetarëve do të jetë i menaxhuar, qoftë menaxhimi mbetjeve, qoftë menaxhimi i trafikut, të gjitha këto me sensor apo me atë që quhet Internet of Things. Pra e para është vizioni. Problemi që ne kemi është që ndërmarrim nisma, janë krijuar për shembull agjencia e startupeve, kontare startupeve apo agjencia e inovacionit dhe ekselencës. Kjo është diçka që mund të bëhet. Po diskutimi është kush është vizioni, ku duam ne të shkojmë. Dhe duke pasur një dokument, ne punojmë për shumë me qeverisë si Katari, Dubai, kemi ndihmuar që të krijojnë kornizën e tyre mbi inovacionin dhe më pas ato e përkthejnë më poshtë të gjitha institucionet. Është trajnimi i të gjithë zyrtarëve publik mbi inovacionin që shumë e rëndësishme. Kur këtu mungon ende dhe thash, koncepti është shumë i cunguar, mendohet që inovacioni lidhet vetëm me teknologjinë e informacionit, që nuk është e drejtë sepse teknologjia e informacionit është thjesht një mjet që ti të ndihmon padyshim shumë, por nuk do të thotë që është ajo inovacioni. E drejtë, por ju jeni ekspert e inovacionit dhe ndoshta i keni disa pika referuese se ku mund të ecë përpara Shqipëria. Pra duhet të them se inovacioni është si puna e bujqësisë gati-gati. Gjithmonë kërkon edhe një orientim drejt kujt kulture duhet të investohesh dhe jo bashkarisht të shkojmë deri diku dhe mbetet malli stok. Duke u referuar Firdeusit, ai po më tregonte ditën e djeshme që roboti që ai kishte krijuar deri më tani kishte një kosto për 1500 eurosh, të cilat i kishte përballuar nga familja. Pra, janë të gjithë këta përbërës që duhet i marrim parasysh teksa themi që duhet apo jo të ndjekim këtë rrugë dhe a kemi potencial vërtet. Jo më kota përmenda vizionin, se fillon nga ajo. Nëse do të kuptosh më shumë lidhur me nivelin e inovacionit në Shqipëri, unë po të marrë një shembull praktik piramidën. Piramida tendenca ishte që të krijohej si një park teknologjik, po themi inovacioni e tjerë. Po të shikosh piramidën sot, janë 6 kafene, 5 restorante. Ky është vizioni në fund. Që këtu e kupton pak nivelin e inovacionit. E para është arsimimi. Unë nis me arsimimin dhe mbaron me arsimimin për mua, përveç pjesës së vizionit që ti ke si qeveri, që do të thotë që ne fatkeqësisht arsimimi sapo shkon dhe po përkeqësohet. Arsimimin ka disa nisma, edukimi jo formal, për shembull të trajnojmë fëmijët të kodojnë apo për programime, të gjitha këto janë shumë të mira, por arsimi formal ende ne vazhdojmë të masim njohurinë e fëmijëve apo adoleshentëve se sa mbajnë mend. Dhe ti e shikon në mënyrën si testohet të gjitha këto. Këto janë praktika të që kanë kaluar tashmë. Pra ti duhet të zhvillosh ato që janë aftësitë të shekullit 21. Kurikula dhe çdo gjë duhet të ndryshojnë të masin mendimin kritik, kreativitetin dhe të gjitha.